është qelur në qytetin e Durrësit ekspozita më e re nga nxënësit të cilët studiojnë në fushën e arteve figurative të shkollës së mesme artistike Jan Kukuzeli. Nëpërmjet kësaj ekspozite me vizatime të quajtur nga vetë nxënësit pjesëmarrës Fillimi, është dashur të përçohet tek të gjithë dashamirësit e artit figurativ, dashuria dhe përkushtimi që këta nxënës kanë për pikturën dhe artin figurativ në tërësi. Sigurisht që kjo ekspozitë është në kuadër dhe në vazhdim e ekspozitave dhe aktiviteteve të tjera, të cilat priten nga nxënësit e talentuar të shkollës së mesme artistike Jan Kukuzeli. Ekspozita me më shumë se 30 punime të realizuara nga duart e nxënësve të ndihmuar dhe mbështetur edhe nga mësuesit ku më së shumti spikat gjinia e portretit, do të qëndrojë e hapur për disa ditë. Të pranishëm në çeljen e kësaj ekspozite ishin prindër, nxënës, mësues dhe adhurues të shumë të këtij lloji arti. Nëndrejtori i kësaj shkolle, Guga Shremaj, është shprehur se aktivitetet të tilla do të jenë të shumta në vazhdimsi për të nxjerrë në pa më gjerë punimet e çdo nxënësi. Sonde ne në bashkëpunim me mësuesin e apasionuar Franz Priska, me nxënësit e tij, po dhe me mësues të tjerë, vendosëm të hapim një ekspozitë me vizatime. Kuptohet që vizatimet janë shumë të bukura dhe kur janë punimet e bukura të flasësh është gjë e tepërt. Por kjo është në vazhdim e aktiviteteve të vazhdueshme që ka shkolla jonë dhe ky është art fillim, po fillimi i një pune të gjatë që këta do kenë përpara. Sa më shumë mbështetje për të gjithë ata të cilët adhurojnë këtë lloj arti. Kështu është shprehur mësuesi i artit figurativ në shkollën e mesme artistike Jan Kukuzeli, Franz Priska. Unë do jem gjithmonë gati për t'i ndihmuar dhe për të vazhduar me ta. Domethënë nuk ka një fund. Kjo është kryesore, sepse energjia duhet të shpërndahet, duhet të përhapet. Dhe ne nuk duhet të ndalojmë asherë duke ndihmuar njëri tjetrin, se është shumë kryesore të jemi bashkë, jo të jemi vetëm. Sepse arti nuk bëhet dot vetëm, bëhet në mënyrë të përbashkët. Kompozicioni i ekuilibruar e harmonik, me ngjyra të lehta dhe të ëmbla, me vizatime të bukura deri në demonstrim me drithije, tridimensionale përshkojnë si emërues i përbashkët shumë punime në pikturat e këtyre nxënësve.